Gazetari nga Gjermania, Bahri Cani, ka reaguar pas vrasjes së fundit që tronditën në Kosovën. Gazetari Cani ka shkruar në Facebook se është prekse që disa mërgjimtar duket se po I shfrytëzojnë pushimet dhe shkuarin në Kosovë për qërim hesapesh. Krimet në Kosovë dhe drejtësia ku katandisemi kështu. I biri e vret nënën, miku e vret dhëndrin. Komshiu e vret komshiu nga godina e lartë hidhen dhe vriten femra, e të mos flas për kriminele që vriten mes vete dhe plagosen e rrezikojnë jetën e shumë të tjerve, vetëm restoranteve plot njerëz që kishin dalur për dëfrim. Ajo që më prek më shumë dhe më tepër është tragjike, është se disa mërgjimtar duket se po I shfrytëzojnë pushimet dëshuar në Kosovë për qërim hesapesh. Mbase me shpresë atje nuk do të kapen apo do të kalojnë në moletë nga gjykata. Bazë duke menduar se atje është vend ku nuk ka drejtësi, merr ku jemi nisur e ku po katandisemi kushtuar njerëz.